Një sasi lëndë e plasës e ka shpërthyrë në lokalin e Franco Lbuçaj, 65 vjeç në Shkodër. Ngjarja është raportuar rreth orës 5:50 minuta në lagjen fermentimi. Dy autorët e kanë vendosur lëndën plasës e rreth orës 1:37 minuta. Pak para se të hapte biznesin e tij, Kolbuçaj konstatoi xhamin e thyrë të derës së këtij biznesi. Nga shpërthimi fatmirësisht ka patur vetëm dëme materiale, ndërsa policia dyshon se është vendosur një sasi e vogël tritoli i llojit amonit malor, i prodhuar në mënyrë artizanale. Grupi hetimor në bashkëpunim me prokurorinë vijon punën në vendngjarje me qëllim zbardhjen e rrethanave të kësaj ngjarje, si dhe për identifikimin e kapjen e autorit apo autorëve.